Komunikone, komunikone, dhe ndani çdo gjë me miqtë tuaj. Kudo dhe kurdo herë, vetëm me një prekje. Ju sillim smartphone-in e ri AMC A3 me super ekran 4 inch, kamera perfekte 5 megapiksel dhe internetin më të shpejt 3G. E gjeni me çmim fantastik në rrjetin e dyqaneve AMC, më i madhi në mbar vendin.